studio kemi shumë materiale, por edhe me të ftuarit e tjerë për opinionet e tyre. Kronika. Partizani triumfon në klasike, poker të kujve për të shkatruar totalisht një Tiranë të lodhur që shfaqet në derbi, ashtu si nuk i kishte ndodhur të paktën në 10 vitet e fundit. 1-4 dhe skuadra Likës ka marrë më të mirë në fundin e fazës së dytë të Superligës, duke qëndruar në hapin e Dinamos. Nuk e kishte imagjinuar Mema se përballja me një skuadrën e tij do të kishte një shije kaq të hidhur, saqë vështirëse mund të gëlltitet pa pasoja nga prezidenca dhe donatorët bardhë-blu. Në një atmosferë entuziaste fillon derbi, por edhe shiu. Nuk gabon asgjë Lika që zbret në fush një rreshtim model. Arrin tekniku kryeqytetas të rikuperoi Muzakën, edhe pse lojtari ka temperaturë të lartë. Në kampin tjetër, Mema pak cirën dhe vrapin, ridizinjon mbrojtjen ndërsa rikuperon Durën. Lider në sulm Fortuzi dhe Xhafa, por starti të kuqve është i admirueshëm. Gol në minutën e 4, dhëmbi godet me kokë pas krosimit të Bakaj nga goditja dënimit. Në Albani arrin të shmang golin duke devijuar topin në travers, por mbërin Muzaka. Në sfushori krosson fort brenda zonës dhe në amulli përfiton Osmani, që zbraz të djathën në rjedhën e Albanit. Tronditen keq bardhë-blu, ndërsa nis festa e këndit të kuq. Partizani kaloi është zbavitës dhe duket se nuk gjen pengesa evidente në mesfushën kundërshtare. Bakaj kontrollon dhe godet, por jashtë në një aksion i gjithi në shpejtësi. Për Tiranën kohë duken të vështira, pasi goli dytë nuk vënon, akoma në goditjet standarte. Këndi Bakaj dhe Devolli totalisht i pamarkuar në qendër të zonës. Godet sak duken poshtur në Albanin. Minuta 23 dhe 23 erë kampionët janë poshtë dy golave. Mema nënqesh hidhur, ndërsa sheh skuadrën e tij të vuaj dhe në pamundësi për të bërë loj bën faulle. Sopiani, ndeshje e madhe, por gjyqtarin e kolegjumit të Durrësit ka kartona për të gjithë. Duro është nervoz dhe kjo sjellje e Elbasanasit nuk i vjen as pak në ndihmë Tiranës. I vetmi rast për bardhë-blu është ai me francezin Moelebi, më i miri në fush për Tiranën. Këtitje violente e ti gjenë në gatishmëri shenjë që përgjigjet sakt në rastet kur u kërkua. E Xhafës është tentativa e fundit e 45 minutave të para, ku Tirana pak ngjante me një skuadër pretendente për titull. Mema kupton dhe bën lëvizjen e parë çapja për Xhorevskin, që i pa ambientuar me derbin nuk lë gjurmë. Por të kuqë rifillojnë të dytën, ashtu si të parën dhe shënojnë golin e tretë me një shkëmbi spektakolar. Akoma me aksionin që nis nga një goditje standarde, me sfushori korçar me të majtën befason Albanin me një trajektore gjeniale. 3-0. Në tribun, Gjani feston, troket gishtat i nervozuar Papuli me një gjest që tregon gjendjen shpirtërore të bardhë-bluve. Askush nuk beson më, edhe fanatikët. Tifozët e Tiranës nisin të heqin parullat në shkallët e stadiumit, por në minutën e 60, Fortuzi ndez një dritë shpresë për zemrat e trazuara të kampionve. Zogu, cinik edhe njëherë, ka ditur të dërgojë në rrjetën e Partizanit rastin e parë të paraqitur, kur Shej ka grushtuar jo në mënyrën më të mirë goditjen e Durrës. Lika kërkon freski e këto nuk ja garanton dot Muzaka që ka sakrifikuar shumë. Krapici vendos rregull në mesfush, ndërsa me dëshpërim bardhë-blut shohin përpara pa ide. Shej neutralizon vertikalizimin e rrezikshëm të Durrës për Fortuzin, një kohë më vonë se portieri. Partizani është dhe Abilalia i vret ndeshjen në minutën e 72. Asisti Bakaj dhe Vlunjati vetëm për ballën Albanit tund rrjetën për herë të katërt. Rezultat spektakolari për ligjur me loj për ball një Tirane që në minutat e fundit duhet të bëjë logaritë dhe me nervat e Durrës. Mesfushori bardhë-blu i shkakton faullin e fundit Devollit për para syve të Sopianit që i tregon kartonin e dytë të verë Durrës. Tirana del me pjesë nga fusha, sikur të mos i mjaftoj humbja që e penalizon rënd në klasifikim, edhe mungesa e Durrës në ndeshjen e arshme për kartonin e kuq, por edhe Fortuzi lë fushën e lojës i dëmtuar. Fërshëllima tre fishtë e Sopianit i jep fund vuajtjeve të bardhë-bluve. Statistikat flasin sakt të erë. Partizani merr suksesin e 51 në 128 takime për ball Tiranës, që tashmë është 13 ndeshje pas në përplasje direkte, por që këtë do ta mbajë mend gjatë. Fitore rëndësishme e Partizanit, që nuk bën hap falc dhe mbetet i kapur pas Dinamos si ndjekës i vetëm, por fitoria me Tiranën jep moral, e këtë herë duket se është viti i durë.